se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Ale, ale, ale. Ah, ale, ale. E ke parasysh atë Barceletën që po më bëja reprezale. Që thot mos e ke gjë shpinë te stadiumi ti? Kushta ka thënë. E të mëshme do kam fjalë. Jo, unë e di çfarë kam parasysh. Ha. Mbrëmjet poetike, ja shumë të rëndësishme. I allura. I alluron vërtet. Neve sot, duke qenë se kemi se kam e ty në fundit për vitin 2023, kemi një mbrëmje poetike enkas dhe ekskluzivisht për ju dëgjues të Top Radios. Kam nderin t'ju prezantoj një poezi nga ato që tunden themelet, nga ato që gjind të kurren për përqafime, nga ato... Jepi. T'ja jap? Jepi. Maestro, një dominori, lutem. Eh, moj motër Gjani, kuq u bë fustani, në mbaroj viti e këngës në bërë jelgiti, u martua dynjaja, u të shmend bota u bë hataja. Për ty që së futet në reality, pa problem, nuk e kam me ty. Një falxore, ma pa fil Gjanin, më tha, goce, do bësh namin. Wow. Shpejt vrapovat më puth buri, si talione i thash auguri. Do të bëhet gruja yll, por na shkoi viti i fyll. Filxhani zima mori mendjen, prapë te dancing e kam vëmendjen. Un kalova në xhade. Qysha Jonida ndyshe me. Po kërkonte një zarf të zi. I kishin thënë që Elios do hynë në shtëpi. E pasi çuditur thash me vete, pas ka ikur. Jo, mor, jo, s'ka mik nga menja, po më duket qën ka ksenja. Po jor, djallor, qa pa qull, falxhorja automatin më ka ull. Më tha, vitin tjetër do prezantosh bigun, e ka pa lajmin si gjino fikun. Ah, kë vit, iku si iku, po në 2024 na pret bigu. Për të mbyllur me namuz, 2024 let na puth në buz. Baklavan do t'a jap unë, po jo sot se kam ca pun. Presurimin për ne të dy, t'na thot Leila, se kam me ty. Tek sa mendoesha në këtë mbrëmje, atësari, thash me vete, mua i malkuar ish janari, no. Ra e u fun... A mirë, okej, okay, na falni. No, re, pse jo? Pse po, du? Njemi, po, po sa? janari do jetë muaj shumë e fatë. Janari është muaj më gjatë i vitit, me ty e kam janar. Mua më pëlqen shumë, e kam shumë të rëndësishëm janarin. Pse me? Më kanë lindur bashkëshorti dhe vajza e vogël në janar. Do vdesu plasi torta në janar. E kam me torta dhe urime janarin. Mm. Publicitet. Eçma dhe poezin Jonida Aliçkolli. Oh, një drithërim. Gjint mungurësuan. Po si është kjo e vërteta, se zbuluam ca gjëra me poezin. Cila e vërtet? Ke marrë ftesë për Big Brother, Elios Shuli? Kismet një narë, hajtë se flasim. E pas kam e qef, më duket, sa së mua së më nga të nxë. Më duket si është këse një. Kush? Apo ikëm nga menja. Po mirë, po futa, unë do fikseja të të bëjë se kam. Po flas në ato që kemi lexuar për dallë, nëpër portale. Si është shkruar që do tjetë dikush nga Top Albania Radio. Imagino ti e munë. Pra, flitet për Eliosin dhe Ksenjën, ndërkohë është Albana. Performoj, apo jo? Po, Kloj, ne kemi në... DJ XXL. Dhe jetë banorem. Dhe më dëgjoni tani me shumë vëmendje, do mos ti Albana nëse ke ndërmend gjithmonë të rimodelosh gjoksin. Pse më prek në pikat të dopta, Jonida? Se edhe unë zemra të voçkël e kam, po. Shiko, mua më pëlqen modestia juaj, po më pëlqen akoma ku jeni akoma më të bësh me më të më va. Më dëgjoni me vëmendje, rimodelimi i gjoksit në Kate konsiston në zmadhim, zvoglim, lifting, që do të thotë ngritje dhe rikonstruktim të tij. Zmadhimi i gjoksit në Kate bëhet me proteza me garanci të përjetshme. Pas zmadhimit të tij, nënat mund të ushqejnë me gjithë fëmijët e tyre. Zvoglimi i gjoksit përveç se korrigjon anën estetike, largon dhimbjet e shpinës dhe deformimet e shtyllës kurrizore. Ngritja e gjoksit ju jep një dekolte më të bukur, më voluminoze, më të rrumbullakët, sidomos pas
mes shtatzanive dhe ushqyerjes me gji. Gratë që për arsye të ndryshme kanë humbur gjirin ose kanë asimetri të theksuar, bëhet rikonstruktimi i gjoksit. Kate disponon një ekip prej 30 kirurgësh me eksperiencë 10 vjeçare, me tre salla supermoderne, të cilat unë dhe Leila i kemi vizituar dhe i kemi parë nga afër dhe mund të rezervoni një konsult falas në 0688 20 00 622. Fiksojeni mirë numrin, konsultat janë falas, mund të këshilloheni edhe të merrni mendimin e ekspertëve të Kate Day Hospital nëse keni dëshirë të bëni ndryshime në trupin tuaj. E ndërkohë banana çfarë kemi sot në lunch? Në pjesën e parë do të kemi patjetër muzikë të mirë dhe produksione të ardhura së fundmi nga artistë ndërkombëtar dhe ata shqiptar. Tradita e përmbrëmshme, klasifikimi më të mirave shqiptare që prezantohet nga ty Elios Shuli dhe në Top Albania Radio çdo të shtunë nga ora 10 deri në 13 dhe pjesën e dytë artisti Mr X i cili ka sjell një produkt të ri. Do kesh të ftuar sot atë. Kemi safir në lunch. Tani ne kemi një përshëndetje ti e di, kemi dëgjuar një tjetër variant të famshmes. Oh! Sarile. Oh, vërtet. Po, e ka marrë një artist, po flitej në rrjet që është e kopjuar, po në fakt jo, sepse është emri i autorit të këngës aty, që do të thotë është e rishitur. Është rishitur në këto vendet, e ke parasysh Albania? Që vdesi për këngët tona. Këto vendet mondane Nordike, si Bullgaria, për shembull. Balkans baby, Balkans. Në Bullgari është një këngë e cila se mendova ande nga Norvegjia, ata janë vetë nxehtë kështu nga natyra. Po dhe New Jersey do të shkojë këngë, patjetër. Madje është bërë një video virale në TikTok para një 2-3 javësh, që në një vend të Amerikës ishte një zotëri me biçik dhe me i box nga mrapa që transmeton dhe Sari Len në përrukë të Ameriqis. Madje, ato ditë që kishim besin të ftuar në Pardon My Friend, që lënës jerdi një video nga sheshi i Frankfurtit, sheshi më i madh atje, ku po të gjojë Sari Leja dhe njërëzit po kërcim. Pytje e sa lek ka dhënë Beskalaku që mandi të bëj këtë këngën? Nuk në tha. Tazi tuk me rëskata, u të leja sëm të tam shteta, shë më gërit të izdërsha. Shiko, unë dhe Bana me të në stupi leve qimet në unë gjithën për fjes. Taki tukë. Në fakt, është më bugur sarile. Në zetin aty e ka. Më vjen kesh, jo se po du të bëhem anti-shqiptar. Po për mua të tila këngë në vëndet si Bulgari dhe Serbi shkojnë 100 mjerë më mirë se sa versionet shqiptare. Ta, pëlqen taki tukë. Taki tukë jam pëlqen më shumë. Taki tukë. Ky është fundi i se ka me ty për këtë vit, për vitin 2023. Ju puthim fort, ju përqafojmë, ju urojmë më të mirat, suksese, dashuri, çfarë t'ju dojë zemra. Do të ridëgjohemi sërish në datën 31 dhjetor, sepse tradita e Top Albania Radios ka atë maratonën e famshme që na bën të gjithëve të qarkullojmë në radio dhe të kemi prezantimin e 100 këngëve më të mira të vitit.